One Stop Shop është iniciativa e fundit e miratuar, de fapt e lajmëruar vetëm 2 apo 3 ditë më parë nga kryeministri Edi Rama dhe ai maqedonisë veriut Kovacevski. I kam pyetur edhe për këtë fakt ata udhëtar të cilët ndodhen momentalisht në pikën e kalimit të fytarit të Qafthanës, të cilët e vlerësojnë këtë iniciativë, për ata të cilët janë duke na ndjekur. One Stop Shop do të thotë se kontrole ka vetëm në hyrje, të Republikës së Shqipërisë apo vetëm në hyrje të maqedonisë së veriut, ndryshe nga më parë kur kontrole kishte në hyrje për po ashtu edhe në dalje, pra procedurat janë thjeshtëzuar tani më, edhe pse në fakt do duhet kohë që të paktën të dyja palët kufitare të mund të arrijnë të kontrollojnë 100% sistemin e që le të themi të shmanget të radhët. Momentalisht duhet theksuar se radhët nuk janë të gjata, fluksi është absolutisht i madh, fluksi pritet që të shtohet ditët në vijim, në ditët e mesit të gushtit, atëherë ku në fakt është edhe festa e birrës në Korçë apo atëherë kur është edhe fluksi i pushimeve, pushime fakt të cilët turistë, të cilët shprehen se vijnë drejt liçenit Pogradecit, por po ashtu edhe drejt Durrësit, edhe kryeqytetit, ndërkohë që hyrje daljet shumë ta ka edhe në pikën e kalimit fytar të Kapshticës, e cila do kanë kjo e cila lidh Republikën e Shqipërisë me atë të Greqisë. Në 3 ditët e fundit 11.070 persona kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë, 9.200 persona të tjerë kanë dalë nga Republika e Shqipërisë për të shkuar drejt Greqisë. Persona këta të njëjtë, të cilët shkojnë drejt Greqisë për pushuar apo qoftë edhe ata emigrantë cilët jetojnë e punojnë në Republikën e Greqisë dhe vinë për të takuar familjarët e tyre për të kaluar pushimet këtu në Shqipëri në atë vend. Po, Gjensin, përmendë pak më parë One Stop Shop, një marrëveshje e nënshkruar së fundit midis qeverisë shqiptare dhe Maqedonisë së Veriut. Ky projekt do zbatohet vetëm gjatë fluksit të emigrantëve dhe turistëve tuaj apo do të jetë përgjatë gjithë vitit? Është një projekt i cili do të jetë të paktën kështu, është në bashkëpunimin bilateral midis qeverive, është një bashkëpunim i cili do të jetë për një afatgjat, do të jetë për një kohë shumë të gjatë, që do të thotë se nuk është një bashkëpunim i cili funksionon vetëm në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës. Republika e Shqipërisë në fakt ka disa dogana të cilat e lidhin tokën shqiptare me ato të Maqedonisë së Veriut, paktën unë mund të përmend ato të cilat janë në juglindje, ajo që është momentalisht në Qafthanë, është po ashtu pika e dogana e Tushëmishtit, është po ashtu dogana e Goricës, të cilat të trejat këto që lidhin Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut funksionon me One Stop Shop. Është një bashkëpunim i cili synon që të përshpejtoj procedurat, të largojë burokracitë e të evitoj ato çka unë thashë edhe më parë, pjesën e fluksit të madh, pjesën e radhëve të gjata që në këtë forme edhe emigrantët mos lodhen, por të futen në një kohë rekord me shpejtësi drejt vendeve ku ata duan të udhtojnë e të shkojnë. Po, Gjensin, kam edhe një pyetje. Ky fluks i këtij sezoni krahasuar me një vit më parë, më i madh, më i ulët, nuk e di, ke informacion lidhur me këtë? Duke krahasuar, në fakt krahasimi duhet bëhet me datat cilat ne jemi momentalisht. Fillimi i gushtit absolutisht që në krahasim me vitet tjera është më, pra është më i mirë për sa i përket pjesës së turizmit, për sa i përket fluksit. Fluksi është më i madh, por nga komunikimet që kanë patur me drejtues të drejtorisë emigracionit dhe kufirit, ata janë shprehur se ky vit pritet që të ketë fluksin më të madh gjatë vitit, gjatë 5 viteve të fundit për shkak të turistit, të numrit të madh të turistëve të cilët duan të vinë të pushojnë drejt Republikës së Shqipërisë, por siç e si përmenda, ka edhe të shumtë janë numrat ata turistë të cilët e shigjetojnë Shqipërinë si një vend tranzit për të shkuar më pas drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Ka patur masa të mëdha, ka masa të mëdha në fakt nga ana e pikërisht atyre të cilët unë si përmenda nga ana e drejtorisë së kufirit dhe emigracionit, janë fakt momentalisht po punohet me 6 portere në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, çka do të thotë se ndryshe nga vitet tjera ku pikat e kalimit kufitare ato funksionojnë me portere të pakta, në këtë moment e funksionojnë me kapacitet të plota, por ju është kërkuar në fakt edhe homologëve grek, por edhe atyre të Maqedonisë së Veriut të funksionojnë e të përshpejtojnë procedurat në të njëjtën formë siç është Republika e Shqipërisë, në këtë lloj forme që të mos ketë mërzitje, mos ketë irritim drejt nga emigrantët. Po, Gjensin, me sa më the pak më parë ke kontaktuar me autoritetet atje, sipas eksperiencës së mëparshme, sa pritet që të zgjasë ky fluks? Do të jetë deri në fund të gushtit apo edhe pjesa e dytë e shtatorit?
nuk mund parashikohet sepse është në fakt një parashikim nga ana e sinoptikanëve, cilët shprehen se për shkak të lagështirës edhe temperaturave të ulta që pati në fillim e deri në fund të qershorit, pritet në fakt qeveria të jetë të mesgjatur, pritet qeveria të shkojë deri në mes të shtatorit apo deri në fund të shtatorit, çka do të thotë se në rast se rezulton e vërtet dhe në rast se rezulton kështu, normalisht që pritet që turistët të vijojnë dhe të jenë të qëndrojnë në Republikën e Shqipërisë, të qëndrojnë në Pogradec, të qëndrojnë në Korçë, të qëndrojnë në gjashtë qytetet e Juglindjes, por po ashtu edhe në Dhërmi, edhe në Durrës, edhe në ato qytete bregdetare, edhe në Vlorë, çka do të thotë se pritet në fakt që fluksi dhe radhët e gjata dhe fluksi i madh i emigrantëve të cilët duan të hyjnë në Republikën e Shqipërisë të jetë më i lartë, pra mendohet që të shkojë deri në mes të shtatorit, por kjo gjithmonë në varësi i lirë në bazë të sinoptikanëve, në bazë të parashikimit të tyre, në bazë të kushteve meteorologjike.